Titull kryesor të gazetave e martë 1 prill, Gazeta Panorama. Rritja e çmimit, energjia dhe pensionet kushti paktit me FMN-n. Qeveria dërgon me urgjencë në kuvend marrëveshjen me FMN-n, zbardhet letra e ministrave, PD gati amendamentet. Klos, ndërhyrjet e kishës greke më problem se islamikët, Majkos se kuptoi UÇK-n. Prokuroria nisë hetimet për vrasje, kume me 15 plagë vdekje prurëse. Mbledhja e grupit të PS-s, ministrat u fshihen militantëve. Përndoqi pedagogen për 12 vite 10 muaj burg. Legalizimet, faturat e prera do llogariten me tarifat e reja. Shtëpi botuese versus sabotuese. Edi Rama dhe Eqirem Bej Vlora. Dita kombëtare e oligarkisë politike shqiptare. Vlerat kombëtare për shekullin e 21. Zhduke e 18 vjeçarit dëshmitarët po bënte foto kur u rrëzua. Gazeta Shekulli. Grekët 15 plagë shqiptari, detajet jetës së të dënuarit për vjedhje dhe letra e fundit e tij. Marrëveshja e 1 prillit PS-DSI pikat e forta dhe të dobta të koalicionit. Rama takime zyrtare në Berlin me Merkelin dhe në Bruxelles me Fülen. Dështojnë kërkimet në Erzen nuk gjendet trupit 18 vjeçarit. Blue flag edhe në plazhet tona. Shiak qëllohet biznesmeni në derë të shtëpis, plagoset rënd. Ervin Mete, ligji i ri, banka do të pshin kredit e këshia. Jetë fshati, ke shkollë të lartë, nuk gjem burë në suks. NATO zbulohet ftesa për nishanin, ishte e rregullt. Studentët e Universitetit të Mjekësisë një vit pa diploma. Gazeta Shqiptare, atentati mafioz, plumba biznesmenit në Shijak, Idir Hoxha qëllohet me kalash në derën e shtëpis. Babai dy fëmijëve plagoset brenda në makinë, policia blindon Shijakun, pronari disa bizneseve doli pas një telefonate në mbrëmje. Mister motivet. Liliana Hoxha, Nexhmia u kurua për depresion, mjeku i tha për bindësh. Mua më quan tek Abraham Behar, njeriu që masakroi Usnikapon. Ilaçet 10% më lirë, lista e plotë e 477 barnave që rimbursohen nga shteti. Noti sporti për çdo stres. Problemet të tranzicionit shqiptar, zbardhën SMS-t e Ilir Karrelit, rojes i dhash 60.000 euro. Marrëveshja me FMN-n, qeveria s'ka punësime të reja mbi normën. Udhëzimi pedagogët të deklarojnë pasurin. Aliko, s'kam të dhëna që ka nisur mbjedhja e Ashashit. Blumni e tha që për arsimin kalova kufirin ilegalisht. Shqiptarja.com, institucionet, festa e NATO-s ndan shqiptarët, si edhe në përvjetorin e pavarësisë kreu i shtetit ceremoni më vetë të pallatit brigadave. Nishani nuk shkoi dietë kodhelia e dërgon sot zëvendës ministrin te presidenti. Si ndalë regjimi hyrjen e bukës speciale nga Izraeli, 700 kg erdhën në Durrës për festën e hebrejve, ekskluzive letra e Rita Markos në mars 1967. Lajmi i fundit, atentat në Shijak plagoset me armë biznesmeni. Mister Zhduke e Teriu tek shkëmbi pëllumbasit. 1 prilli dita zyrtare e politikanëve, keq kuptimet për reformën territoriale. Grekët pranojnë, i burgosur i kume i dhunuar 2 herë, Edi Rama në Gjermani sot takon Merkelin, Meta në Danimark, hynë në fuqi vendimi ja lista e barnave me rimbursim. Gazeta Shqip, më morët jetën për një vjedhje, letra që i burgosur i shqiptar i lanë dorë gardianit grek që vrau. Prokuroria e Fierit nisë hetimet për vrasje në Greqi, ekspertiza zbulon 15 plak tortura, zhvarrimi proteste heshtur. Kur pushteti bën vetë vrasje, ujra të zezat e kafshë të ngordura në liqenin e Bovillës, NATO ndan shtetin, qeveria dhe presidenti me dy ceremoni, Gjika shkeli ligjin kur ta leje ndërtimin në port, kryeministri ndjesës publike, Erjoni kërkoi ndihmë pastaj u zhduk në lum, komuna më vrau nënën, tani autorët më përqeshin, kthimi i beut të fundit, bllokohet ndërtimi i varrezave murale në Tufin, plotësimi i AMA-s procedura nisë të hënën, fondet e BE-s vetë administrim për 64 milion euro. Gazeta Tema, integrimi, Shqipëria nisë të ecë vetë, Shqipëria do të menaxhojë vetë fondet e dhëna nga BE. Prioriteti qeverisë rritja e prestigjit të Shqipërisë në NATO, Haxhinasto do ulim tarifat aeroportuale. ILDKP padit një inspektor të KLD-s, një prokuror dhe një zyrtar të tatimeve. Gjarpri i klonuar, s'të pyet njëri, familjarët e Karrelit grekët në zonën Syrin e djathtë. Editorial nga Mero Baze për inat të mimit. Antena brenda familjes Kunati përgatit fjalimin e lulit për 1 prillin. Aloizni me Mia ia dha pronën në hotel diplomatit me firmë të Berishës. Gazeta Dita, me luftar pajën një bisedë serioze në 1 prillin e gënjeshtrave, çpo na ndodh pas 23 qershorit sipas një artisti të popullit. Satira me Berishën ka muaj që po flet vetëm nga mesi e poshtë. Kritika për Ramën nuk bën dot shtet duke mbajtur militantët e PD-s në administratë. Pezmi me Lubonjin bëri një gomarlëk me Vaçezelën dhe një pohim për 70 vjetorin e çlirimit, si do t'i luaja prap rolin e mia ku vjen lojballistët. Nga sot hyn në fuqi çmimi i ri i barnave, pensionet viktima gratë dhe deputetët, cili është pragu që nuk prek rritja e moshës. Miratohet fshirja e borxheve të bankës për kredit me probleme. Thesi miliardave kush do t'i kontrolloj tatimet, pas fotos që tregon Ramën duke ecur në këmbë, për takimin Rama Basha dhe eksodin e PD-s drejt LSI-s. Disa fakte për super duelet e mbrëmjes së sot me Barcelona Atletico dhe Manchester Bayern. Gazeta Mapo, 15 plagë në trupin e kumes, tmerret e dhomës së torturës. Vizita në Danimark, deputetët e PD-s bojkotojnë Metën.
Rama në Berlin zbardhet agenda e takimeve. Basha qeveria Rama Meta ka ngelur në klas. Rikthehen atentatet plumba biznesmenit të katër rrugët e Shijakut. Eshtrat e Beut, leksionet që vijnë nga Franca për Ramën, debat për Rama në Indira Bushati drejt shkarkimit, polemika në gjyqin e gjikës ekspertja pallatet në zonat të ndaluara. Bia Hollande i supertaksës një kryeministër i djathtë për Francën. Koha jon, të punosh me Edin është shumë bukur. Ministri i Arsimit dhe Sportit Lindja Nikola flet për universitetet private për arsimin publik dhe kryeministrin. Berisha Rama u nis tek fototeka Marubi por zbulon plave gutsi. Zëri Poblit, 5 vjet në NATO, Rama forca e beslidhjes son me Aleancën Euroatlantike. Hyn në fuqi lista e re barnave të rimbursueshme. Rilindja demokratike, taks për këdo që hyn dhe del nga Shqipëria, 5 vjet në NATO, nishani letër Obamës, u ka Rama e bën drejtues në spital pas dënimit nga gjykata, rrota e ekonomisë, ku na diklosi tender 43 milionësh për një port. Gazeta Integrimi, reforma territoriale, Petrit Vasili, e shkuara të mos mbaj peng të ardhmen e vendit. Panorama Sport, projekti investitor kinez dhe Partizani, biznesmen nga Kina pritet përfshirjen së shpejti në klubin e kuq. Sampaio prenoton botrorin mesazhe zëvendës trajnerit të Iranit. Trajner për te kufive, Duro, shkëndia ime e sfidon Skënderbeun. Shqipëria 1961 e futbolistit Panajot Pano, bardhe blu të gjumtuar drejt Korçës, kushta flamurtari nuk ka më miq, Beqiri e merituam nuk na toleruan, Manchester Bayern drithërima në Champions, Diego Costa tremb Atleticon para Barcelonës, zhgënjen Interi Livorno e shtang në fund, Kakate Orlando, Barbara duam lojtar të rinj, tre klube akuza kundër ministris. Gazeta e Sportit, se tolerojmë Tiranën, ndeshja e sezonit, Ponari, kasko për koshin shqiptar, rrëfimi presidentit Federatës së Basketbollit Avni Ponari, problemet ikën, planet dhe projektet e së ardhmes, si ja kushtot tjetë trajneri kombëtares. Prodani shkëlqimin e Partizanit nuk e zbejnë dot Liliputët. Vrapi nëse shënoi nuk festoi ndeshje e rëndësishme. Tjetër humbje U17 nuk grumbullon asnjë pikë. Ariola prenga 3 trofesh, fiton dhe titullin kampion. Bayerni do akmarrë ndaj djajve, United do provoj. Guardiola nëse mundim djajt do fitojmë Championsin, Barcelona tenton rekordin, Atletico beson te mrekullia, Guarin trathton Interin barazim dramatik ndaj Livornos.